çështja ankues, nuk ka marrë herën e parë pjesë në takim dhe e dini pse nuk ka marrë? Sepse ai shkruan në letrën e vet. Subjekti ankues thot, nëpërmjet telefonit dhe me emailin e datës 29/6/2023, ka njoftuar se nuk mund të marrë pjesë në seancë, pasi është thirrur në Komisionin për çështjet ligjore, Administratën Publike dhe Drejtat e Njeriut, pasi prezantoi projekt ligji për urdhrin e inxhinierit hidroteknik në Republikën e Shqipërisë. E ka shkruar komisioneri këtë gjë. Pra, ky zotëria, edhe pse e dinte dhe ka marrë pjesë për të prezantuar projekt ligjin për urdhrin e inxhinierit teknik, nën tagrin e inxhinierit hidroteknik, ka bërë këtë ankesë. Dhe të treja palët, të katra palët janë shumë mirë të informuara që është duke u diskutuar, është një projekt ligj, e kanë shprehur e kanë zbardhur vetë në raport, se janë të detyruar. Dhe me gjitha të, kanë vazhduar një seancë të dytë për të diskutuar, për të takuar dhe për të biseduar këtë gjë, për të dalë në një konkluzion. Pra në momentin që ti e pranon atë si të ligjshëm, herën e dytë, ai nuk ka më nevojë të justifikohet se kush është. Ai tashmë është stamposur nëpër institucion. E kuptoj. Kjo ju thoni është e paligjshme, është fiktive. Është e paligjshme, është fiktive, keni... sepse ato dy dokumenta që ju tregova nuk mund të rrinë bashkë. E kuptoj. E keni denoncuar si të tillë? E kemi diskutuar, e denoncuar publikisht nëpër media, në rrjetet sociale, në institucionet e drejtësisë. Në institucionet e drejtësisë, në fakt është një temë shumë delikate. Ne kemi bërë publike këtë gjë. Ne kemi thënë, ne kemi denoncuar nëpër televizione, nëpër media, në çdo mjet informimi që kemi pasur. Dhe presim një reagim, sepse nuk është normale dhe nuk është e drejtë që institucionet, siç është Ministria e Infrastrukturës dhe Energjetikës, e cila goditet nga ky grup, të rritë të presi të dalje drejta e saj nëpërmjet nesh, nëpërmjet inxhinierëve dhe unionit, dhe ata do rrinë të bëjnë se hir të na shohin ne inxhinierëve se si zihemi me njëri tjetrin, dhe ministria nuk do ndërmarrë asnjë veprim. Ku është ministria? Është detyra e saj të bëjë detyrën e saj, dhe unë ja kërkoj publikisht të bëjë detyrën e saj. Nuk ka pse pret, as nuk ka pse kërkon, as nuk ka pse e shpreson që të jemi ne ata që denoncimi që ne po bëjmë është mjaft, është shumë. Edhe organet e tibore që po e dëgjojnë, SPAK-u, prokuroria, që i dëgjojnë këto biseda, duhet të nisë një hetim, nuk kanë nevojë, patjetër diskutim që duhet ta nisin. Nuk kanë nevojë që të shkojë të firmosë unë atje dhe ta, sepse materiali që unë po ju jap është një indicie për të filluar një hetim. Nëse ti nuk ke interesa të tjera dhe nuk i përfshirë në këtë çështje, natyrisht që është më se mjaftueshme për ta hapur, sepse në fund fare garantori i standardeve në një vend kush është? Janë organet. Unë tek ato organet do shkoj të ankohem. Nuk jam unë që e zgjidh dhe e vë drejtësinë, ne nuk bëjmë drejtësi individuale, drejtësinë e gjejmë nëpërmjet institucioneve. Dhe institucionet duhet të reagojnë. Përgjigjja që ministria duhet i kishte dhënë këtij grupi, duhet të ishte, zotëri i dashur, ti je një ent kombëtar i paligjshëm. Me ç'të drejtë vjen dhe më kërkon mua llogari? Madje unë duhet të ngrej një akt padi kundër teje në mënyrë që këto të regjistrohen. Nuk duhet të ekzistojnë më në organet tona tatimore. Nuk duhet të sillen nëpërmjet institucioneve tona si ente të ligjshme. Sepse pas 10 vitesh dhe 20 vitesh historik të tyre, pavarësisht nga aktiviteti i ulët që mund të ketë në vitet e para, ai bëhet një ent me një CV dhe me një program dhe ti nuk mund ta çbosh më nga sistemi. Pra, në qoftë se nuk është kjo tentativa për të kapur inxhinierin, dhe në qoftë se ministria, kuvendi dhe të gjithë organet e tjera shtetërore nuk janë pjesë e kësaj afere, por është thjesht një grup individësh që e ka ndërmarrë përsi për këtë aktivitet, atëherë ne duhet të presim një reagim nga anë tyre. Ne vazhdojmë luftën aty ku duhet. Pra, dhe ndërsa ju prisni këtë reagim, ose prisni që kjo situata të ndryshoj, minimumi ata të çregjistrohen, të paktën derisa të përfundoj diskutimi në komisionet parlamentare dhe derisa ta kemi atë projekt ligj një ligj nëse kjo do të ndodh. Cili do të jetë hapi juaj i radhës, është pyetja e fundit. Hapi juaj i radhës është që ne do të jemi prezente dhe do të jemi aktiv në çdo moment duke ndjekur çdo zhvillim në lidhje me urdhrin profesional të inxhinierit. Urdhri profesional i inxhinierit, krijimi i tij është afera më e madhe korruptive që mund të ndodhi dhe dëmi më i madh që mund t'i bëhet një vendi dhe nuk do ndalojmë së thëni edhe së binduri për këtë gjë. Kemi kontakte të vazhdueshme me komisionerët e çdo krau politik për të diskutuar me ta. Shpresojmë që influenca dhe
ndikimi ynë tek këta komisioner të jeti mjaftueshëm për të bërë të mundur rrëzimin e këtyre dy projekt ligjeve dhe jo të presim që të kalojë kjo legjislaturë, të vijë legjislatura tjetër të ngelen e heshtje aty, sepse edhe kjo është një minë me sahat që rrinë në përsyrtarët e kuvendit e cila mund të aktivizohet në çdo moment. Pra ne duhet ta mos aprovojmë, ta rrëzojmë dhe të japim drejtimin e duhur rregullimit të profesionit të inxhinierit, i cili është një profesion i rregulluar tashmë dhe Ministria e Energjetikës po kryen detyrën e saj brenda ligjeve në fuqi. Nuk ka arsye që të ndërtosh një ligj të dytë i cili të marrë kompetencat e ligjit të parë. Pra ti nuk mund të krijosh një urdhër për inxhinierët dhe të japësh atij të drejtën e licencimit, ndërkohë që të drejtën e licencimit tani më e ka Ministria. Është jashtë ligjshme. Ne jemi konsultuar edhe me stafin juridik dhe nuk mund të bëhen ligje të dyta dhe të kalojnë kompetencat e ligjit të parë tek ligji i dytë. Është e palejushme dhe gjithë përmbajtja e këtyre dy urdhrave që janë tashmë projekt ligje, këtë qëllim kanë të marrin kompetencat që ka Ministria për t'ia kaluar urdhrit. Shpresojmë, urojmë dhe mendojmë që do të jetë zgjidhja përfundimtare e kësaj sage të madhe të luftës së urdhrit për inxhinierin, jo vetëm kur të rrëzohen këto dy projekt ligje, por kur nga projekt ligji 10.171 për profesionet e rregulluara, urdhri i inxhinierit të hiqet tek lista e profesioneve që rregullohen me urdhër. Të jetë një profesion që rregullohet me ligj, ashtu siç është aktualisht, por jo me urdhër profesional, sepse tashmë ky hap është ezauruar në historiku 20 ca vjeçar të aktivitetit inxhinierik në vendin tonë. Është ezauruar në çdo detaj teknik, ligjor, standard, rregullore e kështu me radhë. Pra, duke qenë që është ezauruar, nuk ka më arsye që ai të qëndroj tek 10.171-shi, pasi edhe këta zotërinj, po të shohësh materialin që kanë dërguar, i janë referuar 10.171-shit. Ajo është ganxha ku kapen të gjithë dhe shpresojnë të krijojnë këtë urdhër profesional për veten e tyre dhe për të krijuar monopolin mbi inxhinierin. Kështu që dy janë misionet që ka kjo legjislaturë, të rrëzoj këto dy projekt ligje dhe të bëj modifikimin e 10.171-shit duke e fshirë inxhinierin si një profesion që rregullohet me urdhër. Faleminderit që ishit me mua sërish në studio dhe suksese në vazhdim. Faleminderit juve.